Mos si futi me asaj. Jo vetëm një komentim, ai bashkohesh as vota. Asaj që tha zoti Ferdinand Xhaferaj që pjesa këtej pra grupimi Alibeaj apo si ta quajmë, të mos marri pjesë në zgjedhje me kandidatët e vet. Pra të mos rivalizoj ato të Berishës. Jo, nuk lutem shumë se ju qilloni dhe këtu. Unë si Ferdinand, si deputet i opozitës, duke lexuar 6 masi, kur kisha angazhim maksimal, mendoj që çdo z opozitar të angazhohet kundër faktorit që është shumicë, nuk ndihmon kauzën opozitare për të çmontuar regjimin. Këtu isha unë, pastaj dhe... Praktikisht kjo i bie pra që... Kjo është praktika jo të cansarës. Ishte një votë për Elin Carës. Kemi veqëri shumë mirë, ti bë pyetje mua dhe për gjendje. Që sigurisht do i fitoj dukë. Ja pra, mbyllet i shkurë se duhet, e kemi të egaluar. Po, unë mendoj që fakti që gjykata mirë, keqe, tjerë, diskutim tjetër, ja dha vullën këtyre, i del detyrim, është detyrim, jo vetëm ligjor, këtyre, jo, këtë grupit Alibej, jo vetëm ligjor, po është edhe detyrim tashmë, ndaj për hir të logos, për hir të asaj sistemi që ka 32 vjet histori, që duhet futet se zbon të paktën të ruaj prezencën që ekziston, sepse pos futen dhe këta, grupimi tjetër do të marri logo të tjera, atër është duket vetë logo e si koncept, dhe kjo është edhe më rëndë. Pra, i del detyra, në keqë, në situatë emergjeze, duhet futën se zbon që të ruajnë paktën logon historike të PD-s në prezencë. Edhe nëse do të dështojnë me sukses. Po, unë besoj se ai do shërbej deri në fund. Unë besoj që ata sigurisht që do të kenë ata vendosur për të shërbyer. Më shumë pak se sa që kanë marrë gjashtë. Ndoshta mund nxitohem sepse fushata ka ato të vetën. Po pastaj a ja vleti më kjo lloj lufte për logon nëse do dështojnë edhe më keq se 6 mars. Po, është shumë e madhe se futim diskutime, është luftë. Është konteksti ndërkombëtar, është luftë shumë e madhe, nuk është çështje shumë e thjeshtë logoja, është çështje e një situatë gjeopolitike e cila nuk do disa persona të ti shohë. Opozita do e kini në zgjedhje. Logo gjeopolitike. Opozita e vërtetë është zgjedhje. Më ta marrë shumica. Po. Mua s'm pëlqen kjo shumicë, kështu që unë po bën si kur nuk e kupton tani, apo do të thësh ti di shumë mirë se pse diskuton me mua. Jo, po ne ja themi njerëzve më se edhe unë dhe ti e kupton. Po njerëzit që kanë tonë, do të na duhet shumë leadership për te Berishës dhe Bashës. Mirë, e këtë. Na duhet një leadership për te këtyre. Për ta bërë të mundur çmontimin. Rrezojmë Tiranën, pastaj vazhdojmë. Jo, unë kam thënë një herë në këtë studio, domethënë, unë kur jam në kushtet që jam te automati bankës dhe ka ardhur një kriminal, më ka futur thikën këtu për të mbledh portofolin dhe kam një kriminal përballë, i kërkoj ndihmë këtij për të shpëtuar nga ky kriminal i tjetër. Po gjithë problemi ka të bëjë që gabimi është që ky kriminal i tjetër nuk të shpëton dot. Jo, kriminali. Ti thua kriminali. Atë të vrasi ky që ka mbi kokë. Jo, të gjejmë atë që të shpëton. Se bëri bëra të gjejmë atë që të shpëton. Jo, të gol. Ti thua kriminali i tjetër më mbron nga ky që ti marrë parë ky. Të gjejmë atë që të shpëton. Se ç'është? Do shohim jam të vdes, të gjejmë ata, të gjejmë ata që çpëton. Më shpëto në kush dhe është parë tjetër. Ju thoni, ne themi të gjejmë ata që çpëton. Sa të zbresim, ne themi të gjejmë ata që çpëton. Mirë dhe bëj ball hajdutit. Po dalë mirë dhe bëj ball hajdutit.